Ky është misioni që ka. Se nuk e rezikon sa liberisha e diramën. E diramën e ka mund sa liberisha. E mundi para një viti me rezultat spektakular 90% me 10%. 90% të bashkive i mori Partia Socialiste, 10% të bashkive i morën Aleat, Berisha, bashkë me Ilir Meta. Pra Rama e ka mundur një herë. A do të ketë një fitore, a do të presin demokratët në një fitore, çfarë mund të quhet fitore? Kush është fitore e parë? Pas daljes së Berishës. Pas daljes, vetëm fitore që mund të marrin është të jenë prapë në opozitë. Pra kjo është vetëm fitore që mund të marrin. Kush është kjo? Çfarë duhet?